Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Nuk e kam menduar kurrë se jeta ime do të kthehej në një kapitull që Unë vetë e përjetoj, por mezi e besoj. Nëse dikush do ma kishte thënë disa vite më parë se do të zgjohesha çdo mëngjes nën të njëjtën çati me ish-burrin tim dhe me gruan e tij të re, do qeshja me keqardhje. Por sot ky është realiteti im. Unë jam Anisa, 35 vjeçe dhe historia ime ka filluar të rrëzohej gur pas guri, derisa nuk më mbeti më asnjë gjë për të qëndruar në këmbë. Isha e martuar me Arionin për 8 vite. Nuk kishim pasuri të madhe, por kishim një jetesë të qetë, një apartament me qera, një punë, një rutinë të zakonshme. Derisa humba punën, pastaj humba babain dhe mamaja u sëmur. Çdo gjë u rëndua mbi kurrizin tim njëherësh. Kërkova mbështetje tek Arioni, por ai u ftoh. Me shumë heshtje filloi të largohej dhe brenda atyre heshtjeve fshiheshin gjëra që nuk i dija. Një ditë ai vendosi të fliste. Nuk funksionon më, dua të ndahemi. Kaq, pa sqarime dhe pa arsye. Vetëm më vonë e mësova të vërtetën. Ai kishte një tjetër, një vajzë më e re, me një punë të qëndrueshme dhe me më pak halle. Ajo quhej Hera. Në një moment ku unë kisha më shumë nevojë për mbështetje, Arioni vendosi të ndërtojë një jetë tjetër. Kur firma ku punonte mbylli degën, Ma prenë dëmshpërblimin. Nuk mund të paguaja as qera. Mamaja që sapo kishte hyrë në një fazë të vështirë shëndetësore, u zhvendos tek motra ime në një fshat të largët të Tiranës, sepse unë nuk kisha as mundësi, as hapësirë. U përpoqa të gjeja punë kudo, lokale, call center, kujdestare fëmijësh, por pa një adresë të qëndrueshme dhe në gjendjen ku isha askush nuk më mori. Qiradhënësi më nxori përjashta. Ndenja te një shoqe për dy javë, derisa ajo më tha me butësi që më vjen keq, po nuk mundem të mbaj më. Atë natë rashë dakord me veten që do flija në makinën e kushuririt që ma kishte dhënë përkohësisht. Ishte dhjetor, ftohtë dhe unë po qaja pa zë, derisa një mesazh më erdhi në telefon. Ishte Arioni. Nëse nuk ke ku të rrish, erdhi koha të flasim. Më tha ai. U takuam në një lokal afër shtëpisë kur dikur jetonim bashkë. Ai dukej shumë mirë, i qetë sikur s'kishte ndodhur asgjë. Më tha, E di që ke shumë vështirësi, nëse do mund të rrish te shtëpia ime derisa të ngrihesh në këmbë. Më pas tha, te shtëpia jonë, sigurisht, e imja dhe e Erës. Era nuk ishte entuziaste, e kuptoj nga mënyra si më shikonte, por e pranoi, ndoshta nga presioni i tij, ndoshta nga mëshira, ndoshta nga dëshira për të treguar se ishte më e mira. U futa brenda në një, me një çantë të vogël me rroba dhe një lodër të vjetër të fëmijërisë që e mbaja për fat. As salla e gjumit nuk dukej e imja, as kuzhina dhe as parfumi në korridor. Era kishte sjellë botën e saj në çdo raft. Unë isha thjesht një hije. Zgjohesha pa zhurmë, rrija e qetë, punoja në call center natën, flija ditën duke u përpjekur të mos bezdisja askënd. Ata qeshnin në kuzhinë, diskutonin, planifikonin pushime, të ardhmen. Unë rrija në dhomën e vogël pranë ballkonit në një hapësirë që dikur ishte depo. I dëgjoja si jetonin, si grindeshin, si pajtoheshin, ndonjëherë ndihesha si ndonjë qenie që shikonte jetën e saj nga jashtë pa mundur ta prekte. Era përpiqej të sillej mirë, por tensionin e kishte në sy, sidomos kur Arioni më jepte ndonjë gjë për të ngrënë ose më pyeste nëse më duhej ndonjë gjë. Një ditë më tha, Anisa, nuk dua të keqkuptohemi, por kjo nuk mund të zgjasë shumë. Ne duam të ndërtojmë familje. Ngriva, e dija, por të ma thoshte ajo në shtëpinë ku dikur flija unë, sikur ma nguli një gozhdë në stomak. U turfullova për ditë të tëra, por jo me ta, E kisha me veten time. Për herë të parë, pas shumë kohësh, fillova të mendoj. A do të rri këtu gjithë jetën? Do të rri nën mëshirë dhe nën hije? Një mbrëmje u ngrita, dola në ballkon dhe pashë qytetin. Mendova të gjitha gjërat që kisha humbur, gjërat që më ishin marrë, gjërat që kisha lënë. Dhe vendosa t'i riktheja vetes të paktën një gjë. Dinjitetin. Gjeta një punë të thjeshtë si ndihmëse në një zyrë kontabiliteti. Jo shumë para, por mjaftueshëm për një dhomë të vogël në periferi. Një mëngjes, kur ata po hanin të dy bashkë, dola në kuzhinë dhe thashë, Kam gjetur një vend ku të jetoj. Faleminderit për çdo gjë që bëtë, por tani jam gati të largohem. Era u shtang, Arjoni uli sytë. Nuk më përshëndetën me përqafim, as me urim dhe as me keqardhje. Dola nga ajo shtëpi me një qese, por për herë të parë pas shumë kohësh me krenari. Sot, normalisht nuk kam shumë, nuk kam luks, nuk kam para shumë, por kam një dhomë timen, një jastëk timin, një dritare timen dhe mbi të gjitha, më në fund, kam veten time. Nuk jetoj më me ish burrin dhe me gruan e tij. Jetoj me Anisën dhe kjo është hera e parë që ndihem e sigurt në jetën time.